Në ambientet e shkollës së mesme të gjimnazit të Tetovës, 7 marsi, po realizohet trajnim për mësimdhënësit me temë, përdorimi i metodave dhe teknikave interaktive bashkohore në mësim në arsimin e mesëm. Ky trajnim organizohet nga këshilltarët pedagogik të Biroz për zhvillimin e arsimit me mësim në gjuhën Shqipe. Ky trajnim që organizohet në nivel të Republikës së Maqedonisë ka për qëllim futjen e metodave dhe teknikave interaktive bashkohore në mësimdhënje dhe mësimdhënje, me qëllim rritjen e cilësisë së arsimit në shkollat e mesme, deklaruan nga Biroja për zhvillimin e arsimit. Sot në hapësirat e gjimnazit 7 marsi në Tetovë, këshilltarët pedagogik të Biroz për zhvillimin e arsimit me mësim në gjuhën Shqipe organizuan seminar me të gjithë arsimtarët, të cilët organizojnë programe të ndryshme mësimore në kuadër të shkollave të mesme, gjithsesi në kuadër të shkollës së mesme gjimnazore. Tema e seminarit është përdorimi i teknikave dhe metodave interaktive, gjithsesi bashkohore në kuadër të procesit edukativ arsimor. Pjesëmarrës në këto seminare, pa përjashtime, janë të gjithë arsimtarët, pa marrë parasysh se çfarë programesh mësimore organizojnë, që të thotë se ky seminar apo ky trajnim i sotshëm është në përfundim e sipër. Kur them përfundim e sipër, bëhet fjalë se këto trajnime organizohen në nivel të shtetit. Linda Zejneli, profesoreshe gjuhës dhe letërsisë shqipe pranë gjimnazit 7 marsi, pjesëmarrëse në këtë trajnim, deklaroi se ky seminar do të ndikojë pozitivisht si në ngritjen profesionale të profesorëve, po ashtu edhe në aktivizimin e nxënësve në procesin edukativo-arsimor. Ki seminar dhe realizimi i këtij seminari do ndikoj shumë pozitivisht, jo vetëm të ne profesorët në ngritjen tonë profesionale, por edhe të nxënësit, normalisht do vinë shprehje edhe qasja e nxënësve, do me thënë ngritja ose thjesht të them, nxënësit do t'jenë në një fokus të gjithë këti mësimi dhe nxënësit do ketë mundësi më tepër në shprehje në atë që ndoshta se ka thënë dikush, këto metodat bashkohore e bënë që nxënësit të jetë më i lirë, që nxënësit edhe ai në thoj za thënë më i dopti të vinë në shprehje, të shprehë mendimet e tija. Dhe besoj se kjo do jetë për të gjithë, do me thënë, një përparim, një zhvillim, si për nxënësit ashtu edhe për profesor. Ndryshe nga Biroja për zhvillimin e arsimit premtuan se edhe në të ardhmen për çdo ndryshim apo plotësim që do të bëhet në kuadër të planeve mësimore, do të organizojnë trajnime për të gjithë mësimdhënësit.